Even Shqipëri kemi pas një fat keqësi që se ka pas askush në botë ku të qoftë. Edhe kemi kënd të pengum për 50 vjetë me rallë. Kemi pas frikë, themi se ka Zotë. Kemi pas frikë, të adhërojmë të madhin Zotë. Kemi pas frikë, kujtojmë se ka Bajram dhe Ramazan. Kemi pas frikë, se ka netë mira e të tjera. Kjo që një provë, që një provë e fortë për me vërtetu se sa e thellë është dashuria e Zotit tek krijesat e veta. Nëse Zoti i vuri në provë shqiptarët, Hafiz Sabri Koçi t'i ngarkoi detyrën më të vështirë, t'i mbjetonte diktaturës komuniste, ta sfidonte atë e të kthehej në simbolin e ringjalljes së besimit. Shkodra mbante frymën tek xhamia e plumbit. Afro 55.000 njerëz guxonin të merrnin pjesë në faljen e xhumas së parë pas 23 vjetësh, kur feja ishte ende e ndaluar me ligj. Regjimi ishte e dorëzuar. Nga Tirana urdhri për hapjen e xhamisë së plumbit mbriti shpejt. Vetëm pak orë përpara mitingut madhështor që do të shënonte fillimin e ringjalljes së besimit në Shqipëri. Hafiz Sabri Koçi drejtoi ceremoninë dhe faljen e xhumas. Turma ka përceu të gjitha parashikimet. Nga tribuna e improvisuar në hyrjen e xhamis, Hafiz Sabriu u foli njerëzve me një emocion të paprovuar më parë. Ky shat moment, ai ishte utërfyesi. Vllazën dhe motra! Musliman, katolik dhe ortodoks. Mi të gjitha vëllezën shqiptar. Hapen portat zemrave, popullin, kalojnë të lirë e të gëzojnë atë që i shonë zemra ti. Nuk ka impunim në fe, duhet t'ja impunojsh, por a i ta ketë kultivume vetëve t'jo në shpirtin e ti. Amen!